Rikthehemi transmetim të drejtë për drejtë, ndërkohë është rikthyer dhe kolegu Gens Burimi nga Parisi. Gens, paktën besoj ndoqë që kronikën e fundit. Pa, tu je ishe edhe ti kurioz, besoj për shifrat që janë paguar për gjyqin në Paris, por nuk e di nëse mund ta ndihmosh, ka ndonjë të dhënë se si po ecën ose si ka ecur ky gjyq apo është ka përfunduar? Jo, kishte një gabim në kronikë sepse në Paris pikërisht çështja nuk sindikat. Të pafshin tribunal. Që thoshtë se Fornika nuk shkoj. Avokati në kujtë hapit proces dhe prokurori francez nuk hapit dhe vraps prokurori vendos si prasën ti që ka i nuk hapit proces, nuk hapit proces. Oke, po tarifat janë të sakta se janë të spakut, besoj, këtu s'kemi të shqipa. Po, sigur, po thjesht po bëje nga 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 gjysorit, nuk pati në francez. Me që, po. Se përket kom, se përket këtyre gjërave, sigurisht, unë rafa një, edhe një, unë shkof, nuk duhet në dalim të berita, do të shkof si të rrëtar interesin publik. Rafa një, da të pagurim taksën e tyre, një institucion, që uatë i dhe LKP. Si ka mundë si, e të ndakë të institucionit, një të rikë institucionit, i pagurim të taksën e tave, i ka shkëtuar të gjë, nuk e jo. Dhe një, ka qenë deputet, ka qenë, a i ka dekaruar shumë, ka dhe një, të parë për të institucion sot, nuk e bëfitarë, të parë, dhe në të rast, a ndosë të tjere, ka qëtë ministra, ka qëtë ministra, të cilësia i se Berisha dhe ata kanë shumë që nuk i shkojnë të prave njërë të ka bëdhe i dhe LKP-ja. Unë kështë shofi dhe esin publik, kjo më interesën mua. Kjo të shonë dhe ke artikullin kërë bëdhe isha Bëllino, ku thot që sistemi i vënë të sekë pojë në kujtë nga Berisha, të Bëllino, a i se endë egziston, endë vazhdon. Unë, për të tarinë, në mund më të më qëtëson për formu, për njësoj, në dosjen në Kretu Paris, bides, në atë arbitrajin për kundra Begetit. Që vetë pra ka paguar gura të vendit me milionë dollar. Pse të kam ndjekur shpesh herë, pse ke këtë opinionin që ka një persekutim politik nëpërmjet gjyqësorit nga ndaj Berishës? Ku janë faktet? Pse më argumento pse mendon që po Berisha po sugjinoset politikisht? Ka argumentes edhe një herë fakt kursor dhe një herë nis në provojimin që jam gazetar, që jam ja dhe që të ndosë të tej. Me një, po t'jap tre këmbit sot në botë, po t'jap Trumpin, Sarkozy dhe Le Penin. Tre këta me akuzat tre për të rëndarë. Le Penin akuzuar sot nga Olafi, nga Komisioni Europian, për abuzim e fonde europiane në problemet europiane, për të shkëmërë, në të lojë gjukimi dhe sa, po të mirë, Le Penin. Sarkozy e për ashtu, i mirë me të këtjeset të jashtë e poshme, në dosjen e Madame Vitofur, që ishte, gjështë, ka këtë përnarja e një të fare njërëve të Orealit, në dosjen e Katari, të i gjithoni mirë, Vite nga gjykata, si Trumpi, e qatë drejtësi franceze, po i lirë. Trumpi po asë të i lirë. Mua këtë më përë që drejtësi sot nuk është drejtësi në botë. Dhe një është të drejtësi. Dhe një është më këtë. Dhe nëse po ashtu, më të ndodhë dhe një të politikane. Më ndodhë i finistën, më në politikë të pritë. Oke, mirë. Po që në i këtë tonë. Dhe një është të kjo mua kjo bërë që dhe duke lërë të bëjë politikë, a i të i bëjë drejtësit të me bazojë. Në pa, po aty a kemi këtonë sot, është që në kontakt të mekanizëm i bërë nga Berisha, si pas së fakut. Atere, bëjë të i bërë sot edhe Bollino, të i mekanizëm, a bazojë, endë sot në fëtjit, dhe ka sot politikanë në Shqipëri që edhe sot, kanë shkuma që nuk i se të kojdo, po ashtu, ka sot në Shqipëri me bëkën mëna që i jepen, bëjë favore, nuk kemi intereson. Në të dosje para 15 vitet, të përëjmë sot, e të gërë vitet,